в лезерном даршом на катнот, да тумундохем и ми пармен диса аете, куда нзирим диса мсиме, га улемая, и ньен га ата да тимарим диса коменте та фьялве та Ибн Каим аль-Джаузиот, и цили ка шару шум земра та бесимтарве, мбас шейку и да шейку и мерат. Му пар арсюе се чдо сен стартон прей земрës. Edhe të lashet gjdo sen startojnë prej zemrës, edhe qka dëshiron njëriu startojnë prej zemrës. Andaj, sot do të ndalemi mi komentu disa fjal që i ka përmen Ibn Kajim el-Gjauzio, cilat janë sende që e prishin zemrën, e i ka përmen 5 sende që e prishin zemrën e njëriut. Prej 5 sendeve që e prishin, i ka përmen Ibn Kajim el-Gjauzio është kethratul khalta, përzirja e njëriut me rreth të keq, me shoqëri të keqe, me mezhlis të sherrit. E para, e dyta është shpresimi, njeriu me shpresun shbrastir. Dy, e treta është e taalluq bi ghairillah, mu lidh zemra e njeriut jashta Allahu subhanahu wa taala me diçka tjetër. E katërta është njerëzit të ngopër tepër ja prishin zemrën njeriut, dhe e pesta gjumi pa kontroll, do të thotë ushqimi pa kontroll dhe gjumi pa kontroll është elementi i pestë që e ka përmend që i prishin zemrat e njerëzve. Edhe de facto shumica e muslimanëve selam. Për fat keq fillojnë më shumë ti që ndikon te njeriu, ndikon rrethi. Andaj njeriu, kanë thënë Hasan al-Basri rahimahullahu taala, mos e këshir njerin, po këshire rrethin. Çfarë rrethi ka, çashtu është edhe njeri. Çfarë rrethi ka pas Muhammed Mustafa alayhi salam? A ka pas ndonjë njeri për rreth veti që kanë qenë zinaxhi? Që ka qenë njëri pjanec, që ka qenë njëri trathar, jo. Por pengamberi sallallahu alaihi wasallam i ka pas burrat më të shnosh që Allahun Kur'an i ka quajtë rijalun sadaku ma ahadullahi alaihi. I ka pas burrat që nuk e kanë trathuar amanetin e Allahut. Andaj, kush donë me ndjek rrugën e pengamberi sallallahu alaihi wasallam, duhet me gjetë rreth shnosh. Nuk mund njëriu i devat që mu kanë e shoqnijën me pas të fliqër. Me pas njëriun, për shembull dos dikan i cili është pjanec. Dikan i cili është renacak, dikan i cili nuk i ban sejdë Allah, dikan i cili ban zulum, dikan i cili shet drog, dikan i cili mirët me pun fliçta. Andaj, njeriu duhet me pas kujdes shumë, ai që don të arruje zemrën e vetë, duhet me gjithë rrethin dhe shoqërinë e shëndosh. Pse? Mu për arsye se ka përmend Allah në Koran, në ditën e kiametit do dalin doslart më të mëdhej që kanë qenë këtë dynjë. Po i ka lidh biznesi, i ka lidh zullumi, i ka lidh padrejtësia, e në ditën e kiametit ato do të jenë armiqt më të mëdhaj para Allahut subhanahu wa taala. Përveç ka thënë Allahu në Kur'an, illa al-muttaqin. Wa yawma ya'idu adh-dhalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Ah, pse nuk e morra unë rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Pse nuk e morra rrugën atyre që hetshin mbas kiblës, hetshin mbas fjalëve të Allahut, mbas haditheve të pejgamberit? Wa ya waylat ya waylati laytani lam takhadhtu fulanan khalila. Pse nuk e morra për doston filanin? Për cilin? Ai cili do thot e ka ndjekë rrugën e Kuranit dhe Sunetit. Andaj, shumë është më rëndësishme se ai cili don ta ruaj imanin e vet në zemrën e tij, ta ruaj devotshmërinë, do të më pas kujdes me kanë hungjet. Për fat keq shumë njerëz sot, ndoshta vetveti jot është shumë i mirë për në start. Ndoshta është edhe iman lind, ndoshta është edhe i udhëzuar, por me gradualitet tu shoqëru me njerëz këçi, s'ka mundsi mu kanë njerëz devotshëm edhe me nejt, për shembull në vendet fllishta. Në vende ku pijet alkoholi, me njerëz që i përmendom më herët. Andaj muslimani duhet me pas kujdes se më një herë ai nuk bën dashka kufër, më një herë ai nuk bën gjëra të mëdha. Po shejtani alayhi lanë shkon me gradualitet, tu i thon hajt se kjo s'është kurrë, hajt se kjo s'është kurrë, hajt se kjo s'është kurrë. Andaj njeriu i mirë dhe i fortë, i cili e ruan zemrën dhe imanin e vet, duhet me zgjet rrethin e shnosh. Pse? Se prej rrethit shnosh dhe njerëzve të mirë vetëm përfiton. Fiton dituri, merë yrnek për devotshmërinë dhe takvallëkin që e ka, sa ato që bëjnë sejdë kanë me fol muhabetin e sejdës. Ato që janë njerëz të kërkimit diturisë të dobishme kanë me fol muhabet diturie. A ma i qka shetë droga, i qka ka me kalzue, a i qka miret me prostitucion, a i ka me full për meselet e epshit, do të qefeve tia. Pra ndaj muslimani, do të duhet me nejt me njerës të cilet kanë bereqet.
me njerëz të cilët kanë frikë Allahun, me njerëz të cilët kanë dituri, me njerëz të cilët kanë devotshmëri. Andaj edhe jo rastisht e përmenda se pejgamberi ka pas dost Ebu Bekrin, e ka pas Omerin, Uthmanin dhe sahabit tjerë, të cilët nuk e kanë tradhuar Allahun dhe pejgamberin dhe ka qenë njerëz të pastër. S'mund mu kanë njerëz i pastër me shoqëni të keqe. Prandaj e përmenda në fillim se nuk ka mundësi me mu kanë njerëz i mirë e në rreth të keq. Andaj e këshilloj vetveten dhe juve dhe gjithë muslimanët që ai që don ta mbrojë zemrën e vet, kushti i parë është që të mbrohet nga rrethi i keq. Me hi me një vend ku pijet alkohol ose ku bëhet zullum, nuk ka mundësi mi ardhë era mirë, po i vjen era keq. Me shku te kovaçi i vjen era flak, era zjarr, po me shku në parfumeri i vjen era mirë. Andaj muslimani duhet me nejt me xhlise ku përmendet Allahu, ku përmendet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ku ka dobi, do të thonë dhe folën fjalët e Allahut dhe fjalët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Do thot kjo është pika e parë që e ka përmend, do thot Ibn Kaimi, se e para është që muslimani do thot me gjetë rrethin e shnosh me qëllim që aty e këshillon vetveten dhe këshillohet nga të tjerë. Do thot edhe këshillon tjetrin, edhe këshillon vetveten dhe merr këshilla, do thot reciproke. Dhe dini Allahut është e dinun nasiha. Andaj dini është këshill. Dhe kjo është komplet fe. Këtë fe Allahut është këshill. E dini hadithin e pejgamberit sa sem, e dinu nësiha, qalu liman lillahi, wali rasuli, wali kitabi, wali imet al-muslimin. Dhe thot, për Allahun, për librin e ti, për sunetin e pejgamberit, dhe për gjithë çështjet që kanë të bëjnë me musliman. Andaj muslimani i cili kërkon këshilla, ose mungesa e këshillave reciproket muslimanve, ka pauzu dhe muslimant devijojnë dhe largohen nga fjala Allah dhe haditheve të pejgamberit. Pse? Se pak ka mezhliset hajrit. Në gostivar sot është që ky mezhlis që përmendet Allahu. Sa mezhlis janë që ka nuk përmendet Allahu. Sa mezhlis janë që bëhen shirkiate. Sa mezhlis janë që bëhen gibet dhe punë të këqija. Andaj muslimani do të thotë duhet, dhe kjo është nderë që Allahu na ka ndëruar neve në këtë mezhlis këtu me përmend Allahun. Në këtë mezhlis me çu salavat pejgamberit. Në këtë mezhlis me këshillun janë i tjetrin, do të thotë dhe me pasuru se ditën e kiametit, vallahi njeriu nuk do të merr kur gjë tjetër përveç se imanin dhe veprat e mira dhe sadakan që e ka lënë. Prandaj, do të thotë muslimani duhet me shfrytzu këtë mirë se çdo sen starton prej zemrës. E në zemrën e njerëzve ndikon rrethi i keq. Prandaj, kush ka pas rreth keq, ka deviju në dynjat dhe ka dal do të del faqezin në ahiret. A kush gjen rreth shnosh dhe shoqni shnosh bi idhnilla do të del faqevar në dynjat dhe në ahiret. E dyta është prej mefsedatul qalb, prej prishjes që e prish zemrën e njerëzve, është me shpresue në zbrastira. Për shembull, vallahu xhane e du fejen e Allahit, edhe unë inshallah Allah i kam umqun në gjennet, adi? Mi thonë ti vlaj dashër, me qka veqohesh nga umeti Muhammed Mustafas, qfar vej për kebo për Allahun? Kur të përmendim Ebu Bekrin, përmendim sakrificën më të madhe në dinin Allahut që ka ba i pari prej burave që e pranoj islami dhe ishte dosti i maj afert i Muhammed Mustafas. Në hijret, në luft, në gjihad, në pasuri, në gjitha aspektet ishte njëriu që ka sakrifikoj. Kur përmendet Othmani radiallahu anhu veqohet me mbarën e ti dhe me kapitalin e ti që përgatiti ushtrien e Tebukit. Aliu radiallahu anhu me ata, Abdullah ibn Mesudi me tjetër, çdo kush u vequ, ti vllai ndershëm dhe une, me çka veqohemi, na me çka kontribuojnë në dinin e Allahut. Ti që thu, inshallah Allah i ka më mëqunë gjenet, a ke falë namazin me regull gjitha herë, ti a e banë dhikrin e sabao dhe takshamit, ti a e ke dhonë hakin e kojshijes, ti a e ke dhonë hakin e prinderve, ti a e ke dhonë hakin e ditës, ti a e ke dhonë hakin e rinijes tënde, që Allah i të ka dhonë shnet, të ka dhonë të mira, ti a e ke dhonë hakin e dituris tënde, ti a e ke dhonë hakin e jetës tënde dhe ashtë të mera. Rëndaj, me shpresun në zbrastir, nuk lejohet, po përkundrazi, do thot, njeriu do të më marr vazhdimisht me atë dhunti që ja ka dhënë Allahu, më marr sebepet. Rahmeti Allahut ka kapluar çdo send, por rahmetin Allahut e meritojnë ata që kërkojnë rahmet dhe bëjnë vepra. Prandaj njeriu sa dush me bë vepra, nuk ka mundësi me shkon në xhenet pa e pas rahmetin e Allahut. Mir po, njeriu nuk ban me thon Allah i do të më çon në xhenet edhe me në kokrë shpinës me spi pasej të Allahut. Mos me lexu librin e Zotit, mos me hec mas sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam edhe ashtu me radhë. Prandaj a ka shumë njerëz ose edhe një shprehje tjetër, o që unë kam zemrën shumë temis, adi? Ama nuk jam mendoj të keqen filanit, ama s'ka mundësi ti mos më mendu të keqen filanit ose mos më bë zullum dikujt, po zullum më të madh se i ke bë vetit.
Kujna i keba? Mos me bëse sejdë Allahit ta nuk o zullon. Mos me besu Allahin ta nuk o zullon. Mos me lexu librin Allahit ta nuk o zullon. Mos me hec mas sunetit pejgamberit ta nuk o zullon. Kit zullon është. Prandaj muslimani nuk guxon me thon unë kam zemrën temis dhe mos me bë asnjë vepër ose me shpresu në zbrastir. Prandaj kjo ndalohet me argumente të shumta. Andaj ai që ka qëllim të lartë rreth dinit Allah subhanahu wa ta'ala, ai nuk shpreson shprast. Po Allah që ja ka qelë rrugën atina që me kërku dituri, ai kërkon dituri. Ai që mirët me davet, ai mirët me davet. Ai që mirët me tregti, mirët me tregti. Halal, normal, në soazat dinit Allah. Dhe ka qëllim të lartë me arrit gjennetin në përmjet sadakas. Dikush në përmjet ilmit. Andaj nuk është një dere gjennetit, po ka dyrë të ilmit. Dere gjennetit që do t'hinu lemaja. Ka dert atyre që luftojnë në rrugë të Allahut, ka atyre që japin sadaka, ka prej atyre që për shembull agjerojnë, dhe ashtu me radhë. Andaj, ti vëlla i ndershëm, me çka veçohesh në dinin e Allahut, a veçohesh me kathratu sejdë, me sejdë të shumta, me kërkim të diturijes, me davet në rrugë të Allahut, me pas dertin e familjes tonë dhe muslimanëve dhe magjer. Andaj muslimani i cili ka himmel alje, qëllim të lartë, në të duhet të me kontribu me atë që ka e ka lecu Allahu subhanahu wa ta'ala dhe me ba pun të khajrit, në të tëtë me dituri, me davet, me vepra të khajrit dhe me atë që ka, në të tëtë Allahu azza wa jalla ja ka lecu ati. Pika e tretë, i cila është shumë më rëndësi që e prish zemrën, njerëzit që kanë shoqëri të keqe, e para, njerëz që janë zemër zbrast, pa vepra, dy. Atëre, me çka lidhen? Kjo është lidhshmëri, andaj jo rastisht Ibn Kaimi rahimahullah i ka përmend pikën e tretë, ka thonë, e ajo çka e prish, e shkatron zemrën, është njerëz që lidhen jashtë Allahut. A ka prej muslimanëve çka kërkojnë shërim dhe ndërmjetësim nëpërmjet besimeve besytnive ose besimeve të kota? Ka shumë. A ka njerëz që lipin ilaç prej shehit? Po, a ka njerëz që lipin ilaç prej vorrit? Po, a ka njerëz që thonë shkote filangurit e filandruni? Ka. Na inshallah nuk jemi. A ka prej muslimanëve trojeve tona? Ka. Pse? Sa i ka dy cilësitë më parshëm. Do thotë ai nuk ka net me burra që kanë iman dhe hoxhallar që kanë frikë Allahun, mja thon, kjo është shirk në rrugt të Allahut, nëse e bën që këto shirk. Po çka thotë ai se s'ka gajle kjo? E asgjëson. A shirk mi bë Allahu është prej gjinave, prej mëkateve më të mëdha. Që Allah i pastron, i fal këtë gjinat, shirku nuk e fal. Prandaj muslimani i cili ruhet nga dy të parët me automatizëm nuk bjen dhe në këtë kurth të madhe të shejtanit alehi lane, i cili është haris, i cili është kujdestar ndaj njerëzve që i devion. Kushtimisht 2 miliard musliman nuk janë këtu në rrugën e siratit mustaqimit. Ka prej aty me 2 miliard me qinda miliona që i bën shirk Allahut. E kujna është ajo obligim i thirr njerëzit në rrugt të Allahut? Sa kurbana jem prej një nat para bajramit. Sa kurbana pritën të vorët e na. Ka shumë raste, vallahi. Çka më e keqja? Kjo kriza globale, unë e përmenda dhe gjematit tem. Qohat musliman, familje muslimane, hajtë vë gjo, ty frysh dyqanit tem, se s'po më hecë biznisi nga ka rokë kjo kriza globale, mi bo rukje dyqanit. Thash, ty du të më të bo rukje njerë. A ke falë sabaj njo, drekën njo, i qinin njo, akshamin njo, sen. Më s'po do thash edhe një kurban më ta prej në shtatë hecë ma për para. E, unë pe përmeni një rast, a ka shumë raste. Prandaj, dy cilësit e para, ai që ka nuk e mbron vetën, pasha Allahin ka shumë njerëz, o vëllezër. Mund vjen, dikush, ndoshta i vjen për qesh, kjo është për qajt. Se, me pi rakij është haram. Me bën ndonjë vepër tjetër është haram. Mi bën shirk Allahut është zullum shumë i madh. Prandaj, ti si musliman dhe unë si musliman e kemi obligim njerëzve mi bën nasihat, mu largu nga besimet e kota. Te na ala besojnë, si të kapërcen macazez, ta up na fakën, a di? Ose bane ketë, ose bane atë ku ta dihune shirkjate qera. Prandaj muslimani, do në thotë, duhet më lidhë. Bile kjo është, a dhe më lmefsedat alal itlak. Prejsh si pas krejt argumenteve, kjo është shkatrimi maj madhi zemrës. Prandaj Allahun Kur'an, në shumë ajete, nuk ka thonë me një ajet. Lukman Hakimi djalit vetë, ja abunej, ja la të shirk billa, in në shirk e le dhulmun adhim. O birjan, mos i ban shirk Allahot, se shirk është prej zulumit më të madhë. I ban zullum vetvetes, i ban zullum dinit tan, i ban zullum dynjas tande, i ban zullum ahiretit, i ban zullum rrethit. Do thot, prandaj muslimani, ne nuk jemi të krijuar për mi ba zullum vetvetes as dinit Allahut, po ne jemi të krijuar për me madhnu Allahun subhanahu wa taala. Dhe kjo është që kanë përmend ulemaja, këto janë tradhtarët më të mëdhenj të dinit Allahut. Prandaj ata që i bajnë shirk Allahut, pse? Po jo. Përgjigjja shumë njerëz vështë. Pse e bane këtë punë, valla zori më ka quë? Mirë, pse të ka quë zori?
Kam pas problem, jam e gruan, jam e fmijen, jas kam fmi, jam e gruan, jam e kojshijen, jam e kuta diun diçka. Edhe e kam pas pa tjetër më ma shkryt një hajmali, ose një pun, ose një sen, ose me boket me prej kurban, ose me shku te filan turbja, ose te filan. Pse i bajnë këta? Pse imani ti nuk është tamam, nuk është stabil. Andaj ai kërkohet nëpërmjet dikujna, ndonjë vesile tjetër, me mërrit e Zotit, se stakfirullah, Zoti s'pe ndëgjoj ka lutjen e tina. Neve Allahi na ka tregu, wa anna hadha sirati mustaqim, dhe kjo është rruga ime qartë. Fala të tebi subër, dhe mës hec mës rrugicave në gjatë në shmaj. Po drejt, Kur'an dhe sunnet, ki zër, pse a ka dikush në dynjati cili ka jetu pa zër, pa vështirësi, pa telashe? A ka pas në një pengamber i Allahot i cili ka jetu jetën krejt rafsh? Jo, kitë kam pas zorë dhe telashe në format të ndryshëm. Andaj, besimtari du të me marrë vesh në atyrë shmërinë e kësa jetë, se ne jemi të kryuar për mjë nënshtru Allahot, edhe mës mi bo shirkë Allahot. Andaj, shkatrimi i tretë të cilën e shkatron zemrën e njerëzve, është, do në thotë, shirkë në Allahon subhanahu wa ta'ala. La te gjal me Allahi ilahen akhar, dhe thot Allah subhanahu wa ta'ala në Kur'an, dhe mos i bashkangjit ortak Zotit. Kjo është ortak lëk. Do thot, me shku te vori, me shku se mës të përmendim shemë të shumë, mës të i përsërisim disa herë, dhe thot është prej meseleve që ka të ban, do thot, me imanin. Andaj imanlia, ai që beson Allahun, beson pejgamberin, beson librat e tij, nuk guxon me kërku ilaç dhe ndërmjetësim, po ne Allahu është semi dhe besir, ai është shef dhe dëgjon, ai është gafur dhe rahim, ai është falës dhe i mëshirshëm, dhe ne lipim kërkojmë prej Allahut që Allahu të na mëshiron neve dhe ta madhnojmë Allahun ashtu siç meriton Allahu subhanahu wa taala, dhe ta falendrojmë Allahun që neve na ka udhëzu ashtu siç meriton falëndrim të veçantë veç Allahu subhanahu wa taala. E treta prej shkatrimit që e shkatron zemrën e njerëzve është, në thot, është ushqimi ose luksozi teprum. Kam përmend ulemaja që mund të përmendet, do thot pak më në detaje. Në përgjithësi ushqimi përmend thot Allahu në Kur'an ja katër herë vërejtjen pejgamberëve dhe muslimanëve, është obligim i muslimanit me ushqime halal. Pse? Se zemrën e njerëzit e shkatron ushqimi haram. Thot pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, zjarri është më meritor për çat trup i cili ushqehet me haram. Atë vesh haram. Si? Dhe vesh haram, nisë jo. Do ta përmendim inshallah. Atëherë thojna, për cilat ushqime, e para është, do të thotë, coftinat që janë të ndaluara dhe mishi derit është ndaluar me argumente të shumta. Pastaj Allahu ka urdhëruar Kur'an dhe ka thonë, o ju që keni besuar, hani prej ushqimeve të pastërta, kulu min at-tayyibat. Kjo është urdhën i Allahut që ne me ushqime halal. Pse? Në qofë se dënë që trupi jëtë dhe zemra jëtë tjetë të misë para Allahot subhanahu wa ta'ala, do shti me ushqive të vetën. A ndikon zemrë, po, edhe ushqimi haram ndikon zemrën e njëriut. Pse? Se njëriut nuk ka mundësimi bo i badet Allahot, a i cili ushqet me haram. Mësa mduke të kemi përmendje herë, të Hasan el Basria ka shku njani ka thonë, a ka të mundësi të më tregosh, se si të ashtë imanin unë të baj i badet Allahot më tepër, ta kam zemrën më temis, ka thonë, a ka mundësi të më tregosh si han dhe si pin. Thot ha dhe pi full, pa kufi. Ka thonë, bane tërbije vetëm të hash dhe të pish, dhe të baj tërbije si të baj shqipatet. Andaj njëriu i cili nuk ka kontrol në shqim, atëherë, kjo është të teprica, të luksozi, të prum, që e ka mendën gjithë ditën dhe gjithë natën muhabetin e hajes e ban. A e para nuk bat fjalë për mishin, në të thotë, sidomos meselja e mishit, meselja e kollaçeve që janë të Greqisë, që shumë musliman hanë dhe nuk e kontrollojnë ata. Ka shumë do të thotë prej tyre që janë me alkool. Andaj muslimani do të thotë duhet me pas kujdes me çka është e ushqyer vetveten dhe familjen e vet. Në veçantë në market, ushqimin, mishin dhe kollaçet me ëmëlsirat që janë me çokoladë dhe me rrume të ndryshëm, duhet me pas kujdes se ajo ndikon. Andaj muslimani të parën duhet me shiqu ushqimin me kon halal dhe e dyta mos me bë masraf. Pse? Se ndikon zemrën e njeriut. Sot muslimant, kriza globale i ka rok, kafenet e tona full, restoranat e tona full, e hangja full, pa kontrol, krejt e cave. Ma beti është kriz, a dini pse është kriz? është kriz në shpirtin e njerëzve. A ky luksos nuk u kon asnjëherë. Prandaj, e pika e katër me radhë që e prish zemrën e njeriut është njerëzit të cilët janë tepër barkfryt dhe nuk e bajnë ndërtën e muslimanëve dhe nuk e shiqojnë çfarë ushqimi është i hyn në barkën dhe në shtëpiat e tyre, halal apo haram, është mishderrë, është alkool, është prej me emri me bismillah ose pa bismillah dhe ashtu me radhë. Prandaj, kjo është dhe, që muslimani do të duhet me pas kujdes. Edhe e pesta me radhë është gjumi pa kontroll.
Allahu ka kriju e natyrshme është, ka thonë, wa gja'alna lejle libasa, wa gja'alna nahara ma'asha. E kam kriju natën për të pushu dhe ditën, për çka? Për të përfitu, për të jetu, për të gjallnu. Dhe asnjëherë nuk mund të kompenzohet gjumi ditës me atë natës. Prandaj musliman ka, do thot, ka orë në argumente se si duhet muslimani me shfridzu. Allahu subhanahu wa ta'ala ka përmend, është ka bo be ul asr, pasha kohën, janë në humbje përveç ata që kanë besu, kanë bo vepra të mira dhe janë këshillu në hak dhe në sabër. Pse shbo ka bo be në kohë? Pse ai që ka flenë gjithë ditën, ai që ka flenë pa kontrol, atër nuk ka bereqet pitina. Ai që qohet në sabat, ai që qohet në pikë drekës, ai që rri gjithë natën kafe, ai që rri gjithë ditën flet, nuk smu më kon bereqeti i njëjtë. Prandaj Allahu ka kriju ligj dhe ka thonë, nata është për gjumë, dita është për gjallërim. E ka istithnaja, dhe veçori që duhet ndonjëherë me punu edhe natën. Ja? Ka mundësi dikush për shembull edhe ditën ndonjë moment. Atëre kanë përmend ulemaja cilat janë kohënat më të mira të gjumit. Prandaj njeriu koha më e mirë e gjumit për shnetin dhe dinin e tij është kur njeriu ka nevojë për gjumë. E para, e dyta, pjesa e parë e natës. Do thot nga suneti pejgamberit sallallahu alejhi wasallam është pjesa e parë e natës me flet njeriu. Dhe e treta është njeriu me flet pas namazit drekës. Në botën islame është mbarë me shku dikujt na më arrit derën një orë ose një gjys. Sigur më shku te nën 2 natës dikujt na musafir, është normal, nuk është normal. Edhe atje pse? Pse është sunet me flet një pjesë, do thot pas ditës. Do thot kjo është koha më e mirë e xhumit. E kur ndalohet? Do të kur është që ndalohet nga hadithet e pejgamberit, është prej lindjes dillit, do të prej sabat deri në lindjen e dillit, në çatë kohë ndalohet me flet muslimani. Pse? Se bereqeti i Allahut në çatë kohë zbret. Në çatë kohë pranohen lutjet, në çatë kohë është fillimi i ditës, andaj muslimani do të muçuç atëherë. Prandaj bereqeti kur është ata që çohen në sabat, jo ata që çohen në drekë. Prishja e zemrës, ka kit apet lidhet do të thotë me zemër. Ai që don me pas jetë të mirë dhe zemrën të shnosh, duhet të përmbajt kësaj terapie e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Sa i burrë shun sabah, e ka bë dhikrin dhe ka vazhduar jetën e tij. Andaj muslimani i cili don me ndjek sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duhet çka? Duhet të muçun sabah me bë dhikrin, me bë ibadet Allahu subhanahu wa taala e jo muçun 10 dhe 11. Hoxhëm ka u bereqeti, normal se i çun 11 sahati. E dyta është prej ndalesës, do thot mas namazit akshamit. Do thot ndalohet sipas haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe gjumi i tepërt pa kontroll. Andaj Allahu këtë ligj që ka kriju ditën dhe natën, ka kriju kohë dhe hapësirë edhe për ibadet, edhe për çef, edhe për me pushu, edhe për me vepru, edhe për me përparu, edhe me fitu rrezk dhe halal ashtu me radhë. Andaj muslimani do thot duhet me selektu kohën e tij, me thon unë i kam 8 orë gjumë ose 6 orë ose 9 orë maksimum. Pastaj i kam 2 orë për shembull namaz, 1 orë lexim, gjys orë ders ose nasihat, gjys orë vizita ashtu më radh. Do thotë edhe 5 orë ose 6 orë ose 8 orë ose 10 orë për shembull punë. Do thotë duhet me selektu programin e tij nëse don të ketë, do thotë zemër të shnosh. Prandaj muslimant, do thotë e kanë humbë bereqetin e tyre dhe e humbin sidomos po flas tena se nuk çon herën sabah, nuk e kontrollojnë ushqimin, lidhen aty ku s'duhet më lidh në çështjen e besimit, pastaj zgjedhin shoqëri të dopt, nuk zgjedhin njerëz burra që kanë frikë Allahut subhanahu wa taala. Prandaj këto janë krejt që ka përmend Ibn Kaimi mafsadatul qalb, do thotë pesë sebepet që e shkatrojnë, do thotë zemrën e njerëzve. Qala Ibn Kaimi aidan, pastaj përmend Ibn Kaimi të kundërtën e kësaj, cilë është ato që e shërojnë zemrën e njerëzve, cilët janë ilaçnat e mira që e bëjnë njeriu zemërgjan dhe çnosh. E para është se zemërgjan nuk mund më kanë një qafir dhe një mushrik. Këta ata janë zemër ngushtë. Këta ato plasin në dynjë dhe në ahiret, Allah i shkatron ata dhe nuk kanë mundësi me pas jetë vallahi asnjëherë. Por ajo çka e ngjall dhe e bën zemër gjan muslimanin është ai i cili ka akide të pastërt, ka tauhidin të pastërt, beson në Allahun të vetmin i cili është i pashoqë, i cili meriton adhurim të veçantë, pa ndërprerje, që nuk meriton kusht përveç ti. Andaj qëllimi i krijimit është tauhidi, është besimi. Ti mundesh me bë gabime, me bë harame, me bë me krye, këtë në rregull. Amo qelsi, kodi i xhenetit është besimi në Allah. Prandaj Allahu na ka ndëruar neve me madhnu Allahun, mi besu Allahut, me jetu jemi të lindur, me jetu për Allahun inshallah dhe me vdek për hir të Allahut subhanahu wa taala. Prandaj faman yuridillahu an yahdihi yashrah sadrahu lil islam, ata që e don Allahi
ja mbjell shahadetin në zemrën e ti dhe ja zgjaron, dhe thotë zemrën e ti. Shefe. Prandaj nuk ka zemërgjon. Me thon filan Gjermani, filan Qafiri, filan Mushriki është zemërgjon. Ka dhon 100 milion, 200 milion ka ndimu. S'ka mundësi mu kon. Atë në këtë zemër ngusht. Zemërgjon është ai cili ka besim në Allahun subhanahu wa taala. A fa man shara Allahu sadrahu lil Islam fa huwa ala nurihi min rabbih. Andaj Allah e vendon nurin e tij në zemrën e tij me çka? Me fjalën la ilaha illallah muhammed rasul. Andaj udhëzimi është në duart e Allahut. Po ti duhesh mi marr sebepet dhe me ndjek rrugën e sunetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Fal huda wa at-tauhid min a'zam al-asbab sharh sadr. Prandaj kam përmend udhëzimi dhe akidia besimi i pastër është prej sebepeve më të mëdha të cilët do të e bën njeriu zemërxhan, wa shirku wa dalal min a'zam al-asbab dayq as-sadr. Ndërsa prej asaj që ngushton zemrën dhe vdes zemrën e njerëzve është kufri dhe shirku në Allahun subhanahu wa taala. Prandaj kam përmend do të Ibn Kayyim rahimahullah nga ajete që i përmendëm se besimi qenë ka qka e banë zemrën më gjanë, ndërsa kufri dhe shirku e ngushton zemrën e njerëzve. Wa min ha nuru ledhi yudhikhu Allahu fi qalbihi l'abd. Pastaj këta e shion veç ai shaka shahadet në zemrën e ti. Andaj kjo është dhuntie madhe që Allahu ty dhe mu dhe muslimant i kanë dëru dhe e mbjell dritën nurin e ti dhe ato e shiojnë knatësien e imanit. E nuk ka mundësi që tërkush me shiju përvec se ata që kanë besim në Allahun subhanahu wa ta'ala. Ka përmen pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin e vërtet وقد روى الترمذي في جامع عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إذا دخل النور القلب انفسح وانشرح كرتهن إيماني مسلماني من زمرا اتي زجراهت زمرا مسلماني اي كان ثون او پنغمبري الله اتسلت ين اتا اشارت سلن اتا سبيبت që Allahu pelzoi ka dikana, pian mbjell ka imanin në zemrën e tij. E cilat janë ato alamete që njeriu tregon se ka iman në zemrën e tij? E para është ai që e kujton kthimin tek Allahu. Ai që e kujton urën e siratit, ai që e kujton natën e vorrit, ai që e kujton llogarinë se si të dalë para Allahut, tefterin e tij e ka të mbushur apo jo të mbushur. Kjo është një prej isharetave. E dyta është përgatitja për vdekje. Do të përgatitja për vdekje, si për vdekje. Do të se me laçë kur ta merr shpirtin me çka do ta merr? Do ta merr në kafe tu piraki apo do ta merr duke bëu dhikr Allahun? Vdekja e tij me shahadet, me namaz, me sejdë, me sadaka, me punë të mira dhe vdekja e tij në zullum dhe në punë të harame dhe në shirku dhe kufrit, a nisi s'ka mundsi. Prandaj alametet e atina që don që i shifën është do të thot përgatitja se si duhet me dal para Allahut subhanahu wa taala. Andaj, kjo është prej sebepeve, në të thotë që njëriut i tregohen i sharetet, në të se si do dale para Allah subhanahu wa ta'ala dhe a ka iman asë s'ka iman. E dyta me radhë prej sebepeve që i zërohet, në të thotë zemra, ose imani njëriut, krahrori ti, është kërkimi diturijës. Kemi përmen, ne nuk mund mu bo këtë hoxalar, a mu krejt e kemi obligimi mësue kushtet e imanit, kushtet e shahadetit, kushtet e islamit, mi njoft regullet dhe parimet fundamentale të islamit. Një njeri, i cili nuk i njef këto parimet fundamentale, ka mundësi me mësu shumë sende dalash, të prafë që ka janë, ka mundësi me studiu ndë një lëmi, të shkencave të ndryshëm, e nuk pas ka mundësi me mësu dhe të surët e Kuranit, nuk pas ka mundësi me mësu dhe të hadithet për nga merit, nuk pas ka mundësi me bosesh dhe Allah dhe me njoft gjanat fundamentale, pra ndaj është dalash. Andaj prej sebepeve, andaj njerëzit më zemërgjon, njeriu më zemërgjon ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe njerëz më zemërgjon mas pejgamberit janë njerëz të cilët kanë kërku dituri të dobishme. Andaj njeriu i cili ka dituri të dobishme, e njeh e definicioni i elmit i diturisë është qala Allah wa qala ar-rasul. Ka thonë Allahu dhe ka thonë pejgamberi. Në guxon dikush me thonë definicion tjetër mbas kësajna se dituria është valla filani që ka fizikiemt. Allahi nuk e njeh. Pengamberi nuk e njef, librin e Zotit nuk e njef. Por dituri është ti ta njofish dhe ta madhnosh Allahun, ta njofish sunnetin e Muhamedit dhe të hecësh mas të rrugës ti. Pastaj, prej sebepeve që do të thotë
e qeli rrugën e xhenetit, kanë hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se Allahu atynve të cilët kërkojnë dituri, Allahu sahalallahu lahu tariqan ila al-jannah. Allahu do t'ia lehtëson rrugën e tyre do të thotë për xhenet. Prandaj qels dhe lehtësim për në rrugën e xhenetit. Dhe ajo çka e zgjeron zemrën e njeriu është do të thotë kërkimi i diturisë në rrugën e Allahut subhanahu wa taala, me qëllim se nuk ka mundësi me njoft fejën e Allahut ai çka din dhe ai çka nuk din. Thotë Allahu në Kur'an, "Hal yastawi alladhina ya'lamun aw alladhina la ya'lamun?" A janë të barabartë ato çka din dhe ato çka nuk din? La yastawi, nuk janë të barabartë. Andaj ai çka njeh Allahu ndaj ai çka s'e njeh nuk janë njësoj. Ai çka njeh më shumë ajete dhe më çka nuk njeh nuk është njësoj. Prandaj muslimani duhet më garu, dhe ai cili don më kon zemërxhan, do thotë duhet më kërku dituri të dobishme, ashtu siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ka bëu lutje, "O Allah, kërkoj nga ti dituri të dobishme." Pika tjetër me radhë prej sebepeve të zhërimit të zemrës është al-inaba ila Allahi subhanahu wa ta'ala wa mahabbatuhu bi kulli qalb. Me dasht kthim do të të mukthy në besimin e pastër me shpresat mdhaja, me vepra dhe me zemr, bi kulli qalb, dhe me dashurit madhe që ti e don Allahun. Kull in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Thua jo Muhammed, nëse doni Allahin, pasoj rrugën e tij, hec mas rrugës së tij. Allahu do t'ju don juve dhe do t'ja fal juve gjunahet. Ti a don mu kon zemërxhan po? Dush me dasht Allahun. Për me dasht Allahin dush me hec mas rrugës së tij dhe me bë vepra të mira. Pastaj wal iqbal alayhi dhe mi pranu urdhat e tij dhe me bë vepra për hir të Allahut subhanahu wa taala. Pastaj mi nënshtru urdhave të Allahut me vazhdueshmëri. Jo munal. Sot pi beson Allahut, për më dhon Allahi se kin doni zor. Ha? E nëse rarron, jo. Me vazhdueshmëri do të thot mi bë Allah subhanahu wa taala ibadat. Andaj kthimi tek Allahu është një prej sebepeve çka e zgjeron zemrën e njeriu. Prandaj kam përmend ulemaja ve min a'zam al-asbab dayq al-sadr al-a'rad an Allah subhanahu wa taala. Andaj prej sebepeve çka e ngushton zemrën në njerëz të cilët ja kthejnë shpinën Allahut. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Ato çka ja kthejnë shpinën Allahut, ata kanë jetë vështirë dhe do të ringjallen çor para Allah subhanahu wa taala. Andaj njeriu do të mu i lidh të ngushtë me Allahun, me shqiptim duke e thonë, duke bë dhikr Allahun, me zemrën e tij duke mos harru asnjëherë zemra lidhshmërinë me Allahun subhanahu wa taala. Do të thotë me bë me sinqeritet ibadet në Allahun dhe trupi i tij me qenë vazhdimisht në shërbim për hir të Allahut subhanahu wa taala. Do thotë krijt jetën e tij me pas sakrificë për hir të Allahut, wal ghafla an dhikrihi, dhe mos mukon gaflet. Andaj trupi, zemra dhe gjuha e njeriu dhe shpirti i njeriu nuk guxon mukon gaflet, por duhet me qenë aktiv në rrugë të Allahut subhanahu wa taala. E ata janë njerëz më të zemërxhan. Ato që janë pasiva, nuk përmendin Allahun as me gjuhë, as me zemër, as me vepra, dhe janë jashtë kësajna, atëherë ata janë padyshim se njerëz më zemër ngushtë. Pastaj e pesta me radh që është u përmend pak, wa min asbabi sharh sadr, prej sebepeve të zhërimit të zemrës është devam dhikrihi ala kulli hal, me përkujtu Allahun me çdo gjendje. Edhe të mirë edhe të keqë ti duhet ta përkujtosh Allahun subhanahu wa taala dhe në çdo kohë. Andaj muslimani i cili e kujton Allahun dhe ai çka nuk e kujton nuk mund të mkon nisoj. Andaj ai çka e kujton Allahun dhe përkujton Allahun, ai është afër Allahut subhanahu wa taala dhe Allah e kujton ata. Fadhkuruni adhkurkum. Përkujtomni mua se unë ju përkujtoj juve. Ka shkunjani te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i ka thonë, "O pejgamberi i Allahut, a ka mundësi më tregu thot rrugën më të shkurt për xhennet?" Plak ka thon po, gjuha jote mos ndale duke e përkujtuar Allahun. Andaj kjo është rrugë e lehtë, ibadet i lehtë i veçantë që muslimani mund, do të thotë, edhe është prej sebepeve që zgjeron zemrën e tij, do të thotë me bën dhikr Allahun subhanahu wa taala. Nuk ka mundësi, vallahi, një njeri i cili e bën dhikrin e sabahit dhe të mbrëmjes, nuk mund të mkon nisoj në zemrën e tij me atë që nuk e bën dhikrin. Nuk ka mundësi ai i cili e bën vazhdimisht bën istighfar, nuk të kushton kur xhamar burr 2 minuta me u për Allahin, kur të bish me flet me thon astaghfirullah, me thon 70 herë dhe 100 herë astaghfirullah. 2 minuta është. A cili është shpërblimi i Allahut? Allahu më të fal ti gjinat me 2 minuta çka ke bën gjithë ditën ti? E ti pse po bash kopras dhe nuk pi thu Allah subhanallahu subhanallahu astaghfirullah astaghfirullah. Do thot shejtani alayhi lanet ti të pauzon. Ha? Dhe thot, a me pak punë është kjo. Allah i t'i falë, lidhët me pikën e dytë që e përmenëm, me shpresu në kotë. Jo be Allah i t'ka të caktu sebej, për më t'i falë gjinahe ti. Andaj kërka ti falje nga Allah, e Allah i t'i falë gjinahe ti. Ama ti në kokër shpines nuk kërkan falje asë njëherë. Me gabu të njerë ju, pse dënon li 15 herë falje.
A ke harru njëherë Allahit mi thonë stakfirullah. Ke harru Allah 70 herë, pengameri Allahit ka bojnë stikfar. As njëherë nuk ka harru i stikfarin vazhdimisht. Njëri i pagabushëm, njëri i garantum, njëri i majdashër i Allahut. E ti shumë burimat që s'po bani stikfara? Ti a shumë i garantum për gjeneta? Ti a shumë zemër gjana? Prandaj muslimani, në të du të mishfridzu këto të mira dhe këto mëzime që dalin nga Korani dhe Sunneti dhe ulemaja që i kam përmen se këto jenë sebepe që i zgjënon zemrën e njeriut ose të kundër të neksajnë ata që ka nuk veprojnë ngushtohet dhe në thët zemrë atyre. Andaj, prej i badete dhe më të leta është me bodhikër Allahën. A ka ibadet më të lehtë se dhikr? Çka të kushton ti me thon astaghfirullah subhanallah? Me thon la haula wala quwata illa billah. Me thon subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Dy fjalë në gjuhë të lehtë në gjuhën e njerëzve, janë tron kandarin e Allahut. Cila është ajo? Me thon subhanallahi wa bihamdihi. I lartë madhrum është Allahi. Pse ka çetërkush lartë madhri që i takon lartë madhria përveç Allahut? Jo. Wa bihamdihi, dhe falëndrimi i veçantë i takon veç Allahut. Subhanallahi alazim. Një ashtu, vazhdon dhe ajo është i më i madhi. Prandaj me këto fjalë janë të rënda nga dari në Allah, a ka shpërblim muslimani edhe në dynjat edhe në ahiret? Në dynjat i zgjenohet zemra, i pushon shpirti i tij. Edhe ala bi dhikri llahi tatma'innul qulub, zemra njeriu duke përkujtuar Allahun i pushon dhe i qetësohet. Pastaj prej sebepeve të zgjerimit të zemrës është el ihsan ila al khalq. Është bamirësia ndaj krijesave. Andaj, këtu ju më përmend këtë bamirësi, dhe kjo është bamirësi. Me thonë shahadetin është bamirësi. Hal jazau l'ihsani illa l'ihsan. Bamirësia shpërblehet vetëm me bamirësi. Si s'ka ardhë në komend kjo? Ibn Abasi radiallahu anhu ka përmend, ai që ka thos shahadet, illa l'ihsan shpërblehet me gjennet. Që kjo bamirësia maj madhe me njoftë Allah, me bodhikër, me dëshmu Allahun sa është një. Pastaj, bamirësi është me qu emanetin ndaj trupit tan. Zemrën tënde, gjuhën tënde, trupin tënd mi bëj ibadet Allahut. E treta është bamirësi ndaj njerëzve. Prandaj nuk ka mundësi mu kon ai çka bën mirë njerëzve dhe ai çka nuk i bën. E habban nas ila Allahi azza wa jall anfa'uhum linnas. Njerëz më dashur te Allahu azza wa jall janë njerëz cilët ata cilët janë të dobishëm, dobishëm me ilm, me nasihat, dobishëm me pasuri, dobishëm me fuqinë e tij, dobishëm me familje, çka kontribon dhe është profitabil ndaj xhamatit dhe muslimanëve. Andaj, prej sebepeve çka e bën njeriu zemërgjan është njeriu i cili bën mirë. Ai çka bën mirë dhe ai aty çka i bën atë mirë nuk ka nisaj. Ai çka jep dhe ai çka merr nuk ka nisaj. Ai çka jep nasihat dhe ai çka merr nuk ka nisaj. Prandaj Allahu azza wa jall ka ndëruar ty me bë mirë në forma të ndryshme, mos thim tash në detaje. Andaj bamirësia shpërblehet vetëm se me bamirësi. Kur hoxha shpërblehet në dynjat dhe në ahiret. E na këtë punë nuk i bëjna se ka shpërblimet që ti e bën këtë dynja, edhe në këtë dynja të kthehet. Po qëllimi i muslimanit nuk duhet me bë mirë mi u kthyn këtë dynja. Po duhet çka? Me bë për në ahiret. E para, a mbi të gjithash, do të para se gjithash, do të prej sebepeve që ti ti je zemërxhan, është që muslimani do të thotë e bën ai çka bën mirë. Sot muslimanët më shumë mirë bëjnë a keq? Për fat keq. Si intereson njerëzve, shumica e këshyrin nefsi vetveten dhe aspak kanë harru. Kan harru historinë e burrave të parë që kanë qenë rrnekin njerëzimit. Kan harru për shembull jetën e Abubekrit, Omerit dhe sahabëve të tjerë. Mos përmendim shembuj të shumt që nuk kanë fletë rahat. Kalif i muslimanëve është qënë mes natës dhe i ka këshirë derti në muslimanëve dhe fukaran. Keni ndëgju rastet shumëta, shembojt e shumëta. Sot, ndoshta vllai, pi nane dhe pi babe, ka telashet mëdhaja, ky e ka një jetë luksoze, pa kontrolum, nuk i interesën vllai vetë. Ose në aspekt dynjas, për flasa, po edhe në aspekt të ahiretit, qohet muslimani sot, shkon me falë namazin, vllai vet nuk i fal namaz, mi thon ai ke thon i kum thon një herë dha tamam. Po pejgamber tani herë ka thon njerëzve me fal namaza. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha. Thir familjen tënde dhe për s'ka thon wasbir wastabir, përqendro, bano do të thot shumë më shumë durimtar në urdhën e Allahut subhanahu wa taala. E ti po shkon shumë rahat, ti ja shumë zemërgjan ja. Kit familjen xhenem, a veç vet po do me shku në xheneta. Prandaj muslimani zemërgjon, edhe kjo është bamirësi. Mi thirr njerëzit në rrugt të Allahut është bamirësi. Mi ndihmu njerëz është bamirësi. Ndoshta është kod, qels, se dikush smer vesh me llaf. Po mia dhon një hedhi edhe një ndihmë, sa i ka të lashë me vetvet, ka të lashë me fukarëllët, ka të lashë me fëmijën e smut, që si bën ibadet Allahut. Ndoshta ti që bën sebeb dhe ja shëron fëmijën, ja stipendon djalin, i jep
para për ushqim dhe për ekzistencë, ndoshta bamirësia dhe sjellja jote, zemërgjansia jote, ndoshta ndikon në zemrën e ti dhe ai e pranon Islamin. Dhe ai fillon me fal namazin. Amo ti asnjë anë as tjetër s'e ke provu. Prandaj është gabim. Tregohet një rast në kohë pejgamberit, ka jetu me pejgamber sa ka pranu Islamin. Një kohë gjatë, shkon njeriu i thotë o pejgamberi Allahut, shka me këtë njeri. I ka bë davet, i ka bë nasihat, i ketë në rregull. Ai, qelësin e ka pas të dynjaj, e kishtë dashë shumë dynjan. E thot, një prej luftave, thot, kjo fusha, këtu, a? Kjo toka, edhe këto dhen, më konë tuat, shka tu, a, s'ka me mu, thot, tuat jon. E pranon Islamin, thot, a, qështu koka Islamit, që kaq, thot, për nga meri sasem, nuk bashkohat imani dhe kopratësia në zemrën e njëriut. Edhe iman li, edhe kopratësia. Nuk shkon. Andaj imani do të më koni gjimert. Imanlia do të më koni gjimert. Në çfarë aspekti? Edhe me dituri, edhe me burrni, edhe me parë, edhe me këtë. Se gjimertlliki nuk është veç me parë. Dikush mendon ai çka e parë është gjimert. Jo. Kopracë është ai çka nuk shet dituri. Ai çka ka trimini dhe nuk e prezanton triminin e vet ose kontributin e vet. E ashtu me radhë mësti. Andaj ky e pranoi Islamin. Po masi e pranoi Islamin kur e shijoi kënaqësinë e imanit, këtë dha fi sebillah, ama Chelsea, për me pranu Islamin ishqa jo. Andaj, ti vlaj ndershëm, a ke provu formën e parë me dituri, me davet jo, me urci jo, me libra jo, me kaseta jo, me kapital jo. Atëre, si kemi dalë para Allahot? A nuk ke hak ndaj ati? Pra ndaj, muslimani dhe tëtë, a i cili, donë më konë zemërgjan, dhe tëtë, dohet me qenë bamirës në format e ndryshëm dhe me bajt dirtin e muslimanve. Pastaj, është edhe një prej sebepeve të zemërgjansijës, trimnia. Kjo arrihet mbas gjithë këtynve. Kur përmenim për trimnin e Hazreti Omerit, Ebu Bekrit, edhe sahabëve tjerë, Khalid ibn Velidit, pasha Allah në ato kiti kanë pas të cilësi. Iman li, ha? Njërë shka e ban dhikër Allahun, njërë shka është bamirës, njërë shka është i lidhë ngusht me Allahun, njërë shka e ka imanin e fort, nuk gudzon dhe s'ka mundësi mu kanë friga cak. Sot, popli jon, a është ma friga cak se mësë flasë ma herët, se para 4-5 vite, po vallahi. Me pak sprova musliman kanë ndërën test. Pasha Allah, nuk ka kur gjo tjetër, përvec se kodi imanit është lishtu. Kur të lishtohet imani, mbjellet me automatizëm friga. Pse? Se ka arru frigën dhe i të madhit Allah. Atër vjen një shka i vogë dhe të banzullon, ta prapton shpinën dhe kimi në nështru ligjit shka otë. Në tëtë, mësi malkoni qertë, illa nefse, po vetë vetën, defekti nuk o të tjertë, defekti është na. Se kur të regulohet kodi imanit, dhikrit, bëmirësijes, lidhmit ngusht me Allahun, pasha Allahin, muslimant nuk do të ishin këtë gjendjet në nëshmum, sa janë sot. Edhe prej sebepeve të zemërgjansijes, është më konë trim. Sot trimat kanë vdekë, për fatë keqë. Ose kanë hangër do ka diku bikë dhe, rahmetullah alehim. Ose kanë bejt disa pak që kanë iman. Andaj trim, pa iman nuk guxon më kanë dhe s'ka mundësi më kanë. Po trim, po flas, prej sebepeve të zemërgjensisë dhe që mbjellë trimnia, është ato që kanë iman. Pse? Se e din caktimin e Allahut, kaderin e Allahut. Ka me vdek, po duhet me vdek si burrat. Duhet me vdek me shahadet. A duhet me dredhun dinin e Allahut? A duhet me devijun dinin e Allahut me sprova të vogla? Po Allah i ka sprovu pejgambert më shumë se neve shumë. Kush prej neve ka hungur shpull për Allah? Kush prej neve u kanë marrë kit pasonin për Allah? Kush prej neve ka sakrifikuar familjen për Allah? Kush prej neve ka jetu një kohë gjatë duke sakrifikuar për kush? Pastaj thojnë na jemi këta, vallahi na, Allah na fal gjinat inshallah. Elusmi Allah subhanahu wa taala. Për përmendme edhe pikën e fundit, prej sebepeve të zemërgjansisë është muslimani me qenë modest, me qenë me ndje madh, ose muslimani mos mukon vazhdimisht me këshir mukon qendrët vëmendjes. Ai që ka parë mukon i pari, ai që ka dituri do thotë muçallomit shumë, ose fjalë un jam mezis veç un dona me fol qert skinin drejt, ose un jam njëri i karrikës madhe veç un do të me fol, do thotë kjo ndalohet, se kjo ta ngushton zemrën. Ndoshta shumica njerëz që kanë pas renomë botërore, Allah i ka shkatërruar pin dynjot, mos flas karone firaune pin dynjot. Pse? Sa ato kanë mendu veç ato veto me pas në dynjo, veto s'ka në dynjo. Se dhja mi qartë, në tëtë, prej sebebe vështë, ato që ka qalomitën, tregojnë qalon, në format të ndryshëm, kjo e ngushton zemrën njërët, edhe Allah e shkatron zemrën, pin dynjo dhe në heret del, do thot faqezi. Prandaj, prej islamit, a i që ka donë zemrë gjanë më kanë, do të me qenë modest.
Do të duhet me qenë modest dhe kjo kërkohet nga islami. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që neve Allahu azza wa jall na largon nga 5 pika që e shkatrojnë zemrën ton, që i përmendëm me radhë, do të me zgjedh shoqërinë e mirë, me qenë do të me zgjedh shoqërinë e mirë, e dyta me shpresu dhe me vepru në atë që ka na ka përmend Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me bë do të program tjetës ton, qëllim të parë dhe të fundit dinin e Allahut, me besu Allahun dhe mos me bë shirk Allahut, e treta me zgjedh ushqimin ton halal dhe me ushqit trupin ton halal, se ka në hadithe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se zjarri i xhenemit është më meritor për atë që ushqen trupin e vet me haram, dhe bëjna program inshallah në do të thot në gjumin ton dhe jetën ton dhe e shfrytëzojna jetën ton do të thot me ibadet duke madhnuar Allahun subhanahu wa taala, dhe na ban të kundërtën e kësaj do të thot që i përmendëm disa prej sebepeve që Allahu na zgjeron zemrën ton me besim të pastër ta mbjell Allahu dashurinë dhe respektin ndaj të madhit të Allahut dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, na të bëjmë dhikr Allahun, të jemi bamirës dhe të jemi modest në rrugën e islamit. Hadha wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.